Sa më 63, sa më 67, në këtë klasa, në këtë plesha, lisha, prisha. Apo të rjat ku ashtu? O rrini ma se du shinjer. Ha, që keni po një gjonë? Bëni pak like share, like share. Pas ka hy mili në rruft karin. Shumë kjo që ka bërë. Ha? Që ka bërë. Që ka bërë? Ha? E futë bloga? Blogë ka fut ka e. Që thuar? Futja mërë blog, o qifsha familjen ty, ti që kishe vuat fotën. O pill motër, o qifsha motrën e vogël të pitame. O qifsha familjen, o motrë shkërdhim se qiva rëm pjesë i qova gjithë njerëzit që tu. Në kam, rëp qif. Po qa denara, thot. Blog ti më. Sa shumë. Ha? Në respekte për gjithë gocat pozitive që janë këtu ke live im, që janë serioze, a kupton? I du shumë, i përshëndes me gjithë zemër. Duhet e kari, qa kari për të punë. A mërë karash. I thot me gresën, e i sot në darkë e kena anglezë, e kena një super kardinal pill. Rëpte motë dhe jam super bukurosh. Kush është më i bukur në rrjetet sociale? Ta rujt zoti thot që kjo Domenika. Që kjo Domenika, ku rre me shtëpi kjo? Janë kështu më, po ku jeni me këto akante me lule, me çfarë drejtë jeni me kështu me kuklla? Mos ma bo thot, ma bo thot, mos ma bo thot video në luft ke varrezat vëlla thot respekti. Çfarë thot që kjo më bor? Rëpte motë, se se di gjë që ato të thonë. Atje do të shku ke bo video. Ah, ke varrezat. Pa hajde më burr varrikari në burti kujtova ato si kishin harru në motor. Ju pill motor si keni harru njerëz ke varrezat, ju shi njerën e familjes. Ik se të ju shi motor, ti ke gjoni në lule, rëp shima. Mos i harroni njerëz e pidha motra, si i harroni njerëz ju shifsha njerën e familjes. Po të sha, kush është kjo Mia Khalifa? Ajo që. Oh, ajo rëpshimja. Ajo që është në Big Brother. Psa, ka dole rëpshimja? Jo, Atë shifsha, rëbëj rëpshime. Oj motër shime Romanie, po kur shit ju më rëpshime se ti të merr kari fiksion me ty më i pjell motrën, oj pjell rëpshe. E qifsha e rëp ndjell. Shoh e Mikelin, i kurse se shi mo. Ai ka. Gëzuar, gëzuar festën e karit. Gëzuar festën 28 nëntorit që ja karin për atë punë, rrok kari për 28 nëntorin. Se mos e rruti karin kush me bë misi ku ishin burg na. Ja, mos e festoni më shinja motrën pjell, i ke bëni shurrën ke flamuri. Au. Edhe na keni qa kari në këtë motë, me ti pas shpyrti që ati, qa ka që ish pat kari, si e kishte, ish pat kasapi. Njim, dy shpat kasapi në na dolë në për, qa ka shumë e pasit dhe, qa ka qenë, ka qenë i pamirs, njëri si ka qenë, edhe unë des nesër, bari mërë kari në burë, del tjetri. I keni shi motën, nanën motën, na keni rryt lesh. Që nga Ela Kristela në live nanën motën, si ka dalë. O, rëpte motën, si ka dalë në foto. Ba, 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 ba. Rëpte motën, që që unë s'kam që du që do, unë pi dhe vari kari, nuk përnaj nanën motor. E kisha qua ditë të shkruaj nga pamje. Ku? Respekt edhe për këtë burrin këtu sa shumë njëri mirë nanën motor, është njëri kështu ka i lokal të mirë të fuqishëm. Pas ka me kamera rëpte motor, aty në mi cep foto edhe me kamera. A është me mish derri? Jo, jo. Ah, faleminderit rrit zoti, familjen. Ta më kësha zemër. Na ka po sotërisht. Respekt për gjithë pozitivat, mos e mpjell negativave. Bof mirë, faleminderit shumë, ju rrit zoti familjen edhe i herë. A ka një pidh motra, kupton se tu në TikTok se ma marr audiencën. Heq na ka bo zoti risk, a moni men më rëpte motra, si jashin buk thatë ti në Francë. A është fast foodi më i mirë në gjithë Shqipërinë. Ka ik në palesë. Rëpte molla. Ka ik palesë. Ajo, s'ka, nuk ma Ah, në gjumë. Ka i ka ime në shkollë. A do të janë, të ishin nga shëlqi, mër plak. Po e gore, po e qa po shoqia mo del prej burgut, mirë se s'ti japin me hangër me pipët, do të më udhon. Qa shku që janë ato Morina, thot, nga fier janë. Morinat janë nga Kosova, plak më origjinë. Po janë më të fuqishme sot për sot në gjithë botën. Kanë lek me tonelata. Kanë atë kompleksin atje shia motrën, atje ke liqeni, thot, më thanë mu merë, tha, merë në i dhomë, tha, që të doje kari, tha, tal kari. A kupton? Shi pidha, shi burra, që të dush kari, tha, pa. Na ka bo zoti rrisk, po. A ma bej ku ka fol? Se s'do ma piqet lallë. Lene lallën se ta kthej mrapa. Një Coca-Cola më pjesa, jam këna shpyrni. Se dhe Coca-Cola. I kola, kola. Një nga fast foodi më i mirë i sot për sot në rrjetet sociale. Rrjetet sociale. Bëf mirë, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Kush ja u ka i notin ja hangret karin. Ke të marrë. Jo, jo. Jo, mos e mos e luaj se tani leja. Zlet mrapa. Shumë faleminderit, shumë e sa njerëz mirë janë. Qa tha që kjo më shajti me roba? Ja volli, ja qiu rob, thot. I, ja volli. O i tjerë me ridla, të thonë kësha bëhën. Është shpirti jem. E, po si s'gjuni gifti, hiq ke unë më mërë. O, ju si s'gjuni gifti, ke unë gjuni ke femrat. O, ju qifsha nerën e familjes. O, pidh motra. O, më të shkërdhyma. Gjuni më këtu se kam dalë prej burgut, qa doni ju? E doni me kështu me të thamë se s'bane? Shia motrën pjell. Hajde gëzuar, shneti ju, ju rrit zoti familjen, gjithë pozitivave, motrën pjell negativave, respekte. Do bëj fadrom, du me blej fadrom. Një shi motrën të ju hi mrena në shtëpi. O, moderator, o ti, hajde të bëj moderator, o ti. Për që e ke emrin tjerë, burë? Dreq, që dreq një kivu ti jemi, hasa palla pallupa lupa. Hajde ti ja bëjmë ti ti të njëshit fushkrujs në në motor, nuk i ha kari për lek hiqër për shpije. Sa është mi thonë biri 10.000 lek mi jep. Edhe mos arrë du ofertër. Të kam bo moderator, po mos i bë blok këtë mos, më ngel hatri. Rëp të mos, nuk ka llave me fushkruj, se më dek familja. Janë të mprit sa ka derre, mi taku që t'jenë fushkruj, rëp të mos i shin mos mes, mes Tiranës, në në motor, i bën atentat e Dirams. Si hakar hiq. Me fushkruj sot merrni ju. Ma mirë mu morë me gjithë Shqipërinë sa me fushkruj sot. Janë nga Kuksi, po Kuksi ke o varikarist, Murina ke edhe në Kosovë, ti edhe nga Kuksi, varikarist, o vllajkarit, po qif që jeni pidhin e nënë, qif ka i rëp. Da më tregu mu ti kar, unë jep gjithë Shqipërinë, o pjell motre. Mos më thuj mu lojqe mo, se qi rëp, qi familjen, të vrasë motrën, të pi tamën, rëp qi. Hmm. Na ka pas zoti rrizk për motra. Sa kam fuqet jem bërë rëp të motra. Të më kujto dhe për shpije. I sot e di nënë motër. A për ke për shpirt, ama me nënë motër, kur s'kishim kep, me bo fasulet. Shkoshim nënë motër të kërku dhëmë dhëmë prej kep. Ja qifsha motën ty me se ma kishu që të lajt. Më rëp të mua sa kam bujt, ama me në ditë jetë e karë, ku ngjelshim në herë krizë. Ha? Që ja rëp pjesë kishim sheqer për kafe. E ku ta bën zoti mor ta bën. I si se rëp si me se shajnë, vetëm ju dje. Të dja e shimu edhe. Rëp shkërdhimet, mos sha njëre pjell modë se po ha bukur, thuni të bëf mirë. Pjell rëp sha! A ka njerëz që të mrapa? Qa ka i mbret punë. A që ke Esmeralda është burra mashkull për të motrat. Se se më ta mërë vesh. Dini o pjell motra në live-i. Mos rrini live, ju shiva motrat, ju qeni tiktokera kari. E të kështë kam hi unë. Po ha kar, thot njoni, po ha pidhin e motrës tate, e kam skuq, ja hongsha pidh, ja hongsha lafshen. I bëf mirë, shumë faleminderit. Po do kjo bë blog valla, pse vini ditën prapë. Ha? Ditën ofshë. Pa pesë të foto, mos më bë bllokët në këtë plak. Po është kjo me foto valla. Ti të qia motra, ti të shkërdheja njërin e familjes. Mos e di kush t'ja hek blogun, ha, tash. Hesh na ka bo zoti rrest. Motë qire valla. Jej tash. Rep të motra me thanë për me sa kena vujt me shokën në motër më jetë. Qia motra. Rep të motra më zëtë e gjumi o shoku, më zëtë e gjumi me borkun bëshëm ditë të natën, për për skamjes, për për mos hangmes. Qia rep gjama të keqe, s'ka rep të motra, jeshëm burgi myllëm, me vujtje, me strese, me biciklete, me gjonat, bish edhe me, me borkun bosh në gjumë, nënë motër shoku. Bëni kujdes mirë se nuk i dihet rop. Ato mu shi ju ti Esmeralda, hale qina, vare karin. Sa si e kam karin nënë motër, e, zjarr e kam. Tek herë i bish do kokës, bam bo drun. Kam bo shia rop dhe gjithë ato vite burg nënë motër. Sa vite kam bo mërkar, sa më i men. Çaj, çik, çaj. Çaj bak. Rop të motër, kur më kujtohet burgu, më gjen, gjen me kajt. E ku është shumë rëpte motrat? O nënë motër me G klasa Brabus. A do më hyp me bra Brabus? Apo do më hyp çfarë quhet çaj tjetër? Që ishte mram që GT, G-kari, çfarë ishte ajo? Se si më ndi rëpte motrat. Shkardheja rëp në pjellë o shoku, si ta bë zoti marë. Unë që të më televizor i kam parë që të makina. Më ka bërë që e makina ime se ka rrosë dorë, vaj jeshën, rëp, s'më shia hiq. Kam vazhdu bëj këtu, a kupton bëj si quhet e zigzag. Ha. GT thot 53, po për 5300 ishte. A e gëzuar, jo rujtë zoti familjen, a ka bo zoti për rist. Mi ma boni zoti për rist mund, për ma kanë po harën dhe qëta se më rrimë kështu rreth për qark. A kupton? Me një më të famshëm në Republikën e Botës. O kozak, o kar, ku je, a do vish Qina? Ma merr më gojë, vari kars. Do takoj sot kozak karin. A njihni kozak karin? I ka djem vdek familje nënë e motër me allti. Ja qova, ja qova alltin aty, ja kupton, i thash ku e ki, o kar, ja qova në aty në qashe, në Insta. Edhe të tregu dhe shtëpi, di e kar, tha përfundimisht nënë e motër, me ty tha s'merrem. Po jam Xhemaluga prej Puge, o kar, shpërthej, brdau. Ja shemi pallatin komplet me gjithë themel. E mësu me.